السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Edhe sot do të përmend sahabët e betejës së Bedrit. Sahabi i radhës që për të cilin do të flas sot është Hazret Amir bin Salma. Hazret Amir bin Salma njihe edhe si Amr bin Salma, ai vinte nga fisi Bali. Bali ishte një fis i hershëm i Arabis edhe ishte dege fisit Qaza'a që vinte edhe nga Jemeni. Edhe për këtë arsye ai quhe edhe Amir bin Salma Balavi. Hazret Amir ishte aleat me Ansarët. Amir bin Salma mori pjesë në betejën e Bedrit, në betejën dhe në betejën e Uhudit. Sahabi i dytë që do të përmend sot është Hazret Abdullah bin Suraka. Hazret Abdullah bin Suraka vinte nga fisi i Qurayshve Banu Adi, i cili ishte dhe fisi Hazret Umar bin Al-Khattabit. Në brezin e pestë në trungun familjar ai pra bashkohej me trungun e Hazret Omerit në tek një personi quajtur Rehana, dhe në brezin e 10 pra në të kaluarën ai bashkohej edhe me trungun e profetit sallallahu alaihi wasallam tek emri Kaab. Hazrat Abdullah bin Suraka, babai i tij ishte Suraka bin Mu'tamir dhe nana Amat bin Abdullah. Motra ishte Zainab edhe vëllai ishte Amr bin Suraka. Ai ishte martuar me një pra me Hamima bint Harith edhe kishte një djalë që quhej Abdullah. Shumica e historianëve thanë që ai mori pjesë në betejën e Bedrit, por ka edhe 2-3 të cilët thanë se ai nuk kishte marrë në betejën e Bedrit, pra nuk kishte marrë pjesë, por erdhi në betejën e Uhudit. Por shumica siç ju thash mendojnë se ai bashkë me të vëllain Amr bin Suraka morën pjesë në betejën e Bedrit. Në pasardhësit e Abdullahut, Amr ose Osman bin Abdullah Zaid ose Ayub bin Abdurrahman përmenden. Abdullah bin Abu Bekri thotë që Abdullah bin Suraka me Tiblan mërgoj në Medin edhe ata dy qëndruan në shtëpinë e Rafa'a bin Abdul Munzirit. Hazret Abdullah bin Suraka ndroi jetë në periudhën e kalifatit të Hazret Osmanit në vitin 35 pas hijretit. Hazret
Abdullah bin Suraka ka një edhe një rëfim të profetit sallallahu alaihi wasallam, të cilin ai thotë se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë të sahuru walau bil ma, do të thënë hani sefur edhe sikur të bëni me uji, pra duke pirë ujin. Sahabi i radhës që të flasë sot është Hazret Malik bin Abu Khawla. Hazret Malik bin Abu Khawli vinte nga fisi Banu Ajl, i cili ishte aleat me fisin Banu Adi të Kurejshve. Abu Khawli babai ti ishte pra baba, nofka e babai ti ishte Abu Khawli, dhe për këtë arsye ai quhet njihe me këtë emër. Babai ti emri babai ti si Amr bin Zahir. Kur Hazrat Omeri mërgoi në Medin bashkë me të, përveç familjarëve të tij ishin edhe Hazrat Malik dhe vllai i tij Hazrat Khawli. Hazrat Malik bashkë me të vllain Khawli morën pjesë në betejën e Bedrit, dhe sipas një rrëfimi tjetër ata morën pjesë me dy vëllezërit e tjerë, me Khawli dhe me Hilalin, dhe pra Maliku. Në periudhën e kohës të Hazret Osmanit, Hazret Malik bin Khawli ndroi jetë. Sahabi i radhës është Hazret Waqid bin Abdullah. Babai ti ishte Abdullah bin Abdi Manaf, dhe ai vinte nga fisi Banu Tamim. Hazret Waqid ishte aleat me fisin me Khatabin Nafilin, edhe si pas një rëfimi tjetër ishte aleat me fisin Banu Adi bin Kaabi. Për shkak të thirrjeve që bëri Hazreti Abu Bekri radhiyallahu anhu, disa njerëz e pranuan Islamin në fillimet e Islamit, dhe njëri prej tyre ishte edhe Hazret Waqid. Hazret Waqid e pranoi Islamin përpara se profeti sallallahu alaihi wasallam të hynte në Darul Erkam. Para pak ditësh ju kam treguar rreth Darul Erkemit, edhe këtu shkurtimisht do të përmend. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam patë nevojshme vendosjen e një qendre të Islamit në Mekë, ku muslimanët të mblidheshin, të falin namaz dhe pa pengesë të vinin e të diskutonin për çështjet fetare dhe edukative, e të udhëzoheshin nga ai dhe pra nga profeti, dhe gjithashtu prej atje të bëhet thirrje për Islamin edhe ndaj njerëzve të tjerë. Profeti sallallahu alaihi wasallam e zgjodhi për këtë qëllim shtëpinë Arqam bin Abi Arqamit radiyallahu anhu, i cili ishte një musliman i ri, shtëpi e cila gjende rrëz kodrës Safa. Muslimanët filluan të mblidheshin dhe falnin namaz në Darul Arqam, edhe njerëzit që shkonin të profeti sallallahu alaihi wasallam për të kërkuar të vërtetën. Profeti sallallahu alaihi wasallam i porosiste ta takonin pikrisht në Darul Arqam. Për këtë arsye, kjo shtëpi ka një vlerë të madhe në historinë e Islamit, dhe si e tillë njihet edhe me emrin Darul Islam, pra shtëpia ose qendra e Islamit. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e zgjodhi Darul Arqamin për qendrën e vet në vitin e 4 pas profetësisë, ku do të punonte për rreth 3 vjet të ardhshme. Pra deri në fund të vitit 6 pas profetësisë, angazhimet e tij të thirrjes dhe të edukimit ai i realizoi pikërisht këtu. Sipas historianëve, njeriu i fundit me ndikim që pranoi Islamin në Darul Arqam ishte Hazret Omeri radhiyallahu anhu, pas të cilit muslimanët do të fuqizoheshin dhe do të dilnin nga kjo shtëpi për të bërë thirrjen e Islamit Mekasve në mënyrë të hapur. Hazret Omeri kur mërgoi nga Meka në Medinë, bashkë me të ishin ishte përveç antarëve të familjes së tij ishte edhe pikërisht sahabi në fjalë që po diskutojmë, Hazret Waqidi. Pasi mërgoj nga Meka në Medin, Waqidi qëndroj në shtëpinë e Hazret Rifa bin Abdul Munzirit, dhe pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam vendosi vllazërin mes ati, pra mes Waqidit dhe mes Hazret Bashir bin Baraut.
Hazret Waqid mori pjesë në betejën e Bedrit, në betejën e Uhudit, në betejën e Hendekut dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kur dërgoi një qet ushtarake në komandantën e Hazret Abdullah bin Jahashit, njëri prej tyre ishte edhe Hazret Waqidi. Madje gjatë këtij marshimi ushtarak u vra një i dhujtar dhe atë e vrau pikrisht Waqidi. Dhe personi i vrarë quhej Amr bin Hazrami. Kështu që në Islam i dhujtari i parë që u vra në një betejë ishte ky, edhe ai që muslimani që e vrau atë ishte pikrisht Hazret Waqidi. Hazret Waqidi ndroi jetë në periudhën e kalifatit të Hazret Omerit radhiyallahu anhu. Sahabi tjetër që do të përmend sot është Hazret Nasr bin Harith. Nasr bin Harith vinte nga fisi Banu Abd bin Razak të fisit Aus. Ai njihet edhe Numair bin Harith, pra emër tjetër. Nofka i tij ishte Abu Harith, babai i tij ishte Harith bin Abd dhe nana Sauda bint Savad. Hazrat Nasr bin Harith mori pjesë në betejën e Bedrit. Edhe babai i tij Haris radhiyallahu anhu ishte sahab i profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai ndroi jetë në betejën Kadsia, e cila ishte zhvilluar mes persëve. Kadsia është një vend në Irakun e tanishëm, 45 milje larg nga Kufa, edhe kjo betejë u zhvillua në vitin 14 pas Hijretit në kohën e Hazret Omerit radhiyallahu anhu mes muslimanëve dhe iranianëve, ku u vendos një herë e përgjithmonë sundimi i muslimanëve në mbretërinë perse. Hazret Malik bin Amr është sahabi i radhës që do të përmend. Hazret Malik bin Amr vinte nga fisi Banu Hajar që ishte deg e fisit Banu Sulaim. A ishte aleat me Banu Abdishams. Babai ti ishte Amr bin Sumaid. Hazret Maliku mori pjesë në betejën e Bedrit bashkë me dy vëllezrit e ti, Hazret Sakhf bin Amrin dhe Hazret Mudlij bin Amrin. Hazret Malik mori pjesë edhe në betejën e Uhudit edhe në betejat e tjera bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai ndroi jetë në betejën Yamama që u zhvillua në vitin 12 pas Hijretit. Sahabi tjetër që do të përmend sot është Hazret Numan bin Asr. Hazret Numan bin Asr i vinte nga fisi Bali i Ansarve, që ishte aleat me Banu Muavia, dhe ai njihe dhe Laqit bin Asr, dhe gjithashtu kishte një dhe një emër tjetër, Numan bin Balavi. Hazret Numan bin Asri mori pjesë në betin Aqaba dhe gjithashtu në betejën e Bedrit dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Ai do të binte dëshmor në betejën Yamama dhe sipas disave ai ishte njeriu i cili u martirizua në betejën pas profetit sallallahu alaihi wasallam kundër renegatëve. Sahabi tjetër që të përmend sot është Hazret Uaim bin Saada. Hazret Uaim bin Saada vinte nga fisi Aus dhe degës Ausit Banu Amr bin Auf. Ai mori pjesë edhe në Bejtin Aqba të parë, Bejtin dhe të dytë. Në librin Sirat Khatamun Nabiyin, si pas references që përmendet atje, para se të ndoste Bejti Aqba e par, një grup i ansarve pranuan islamin që ishin 6 dhe si pas një rëfimi tjetër ishin 8 dhe njëri prej tyre ishte edhe Hazret Uaim bin Saida. Ndërsa në Tabaqatul Kubra thuhet që në kohën kur profeti sallallahu alajhi wasallam mërgoi dhe sahabët e tjerë mërguan,
Profeti sallallahu alajhi wasallam vendosi vllazërin mes Uem bin Saida dhe mes Omerit, dhe sipas një transmetimi tjetër mes këtij sahabi dhe mes Hazrat Hatib bin Abi Balta. Hazrat Abdullah bin Zubairi thotë që ai ka dëgjuar të dërgurin Allahu sallallahu alajhi wasallam duke thënë se Uem bin Saida është një prej robërve më të mirë të Allahut dhe është edhe luftëtar i mirë. Sipas një transmetimi, kur zbriti ajeti fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, atëherë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që Uaym bin Saida sa robi mirë është, edhe ai është njëri prej atyre njerëzve që përmenden në këtë ajet. Përkthimi i këtij ajeti është që këtu hyn ata njerëz që duan të pastrohen dhe Allahu i do të pastruarit. Pra fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Hazrat Uaym bin Saida mori pjesë në betejën e Bedrit, në betejën e Uhudit dhe në të gjitha betejat bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Asim bin Suaidi tregon se ai dëgjoi vajzën e Uaym bin Saadas që Hazrat Umar bin Khattabi, kur ishte përpara avarit Uaym bin Saidas, ai tha që askush nuk mund të thotë në botë që un jam më i mirë se sa banori i këtij varri. Çdo flamur që u vendos për të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam, Uaymi ishte nën atij flamuri. Në një transmetim thuhet që në kohën e jahilietit, pra para Islamit, babai i Harisit, që quhet Suwaid, vrau babain e Mujzerit që quhet Ziyad. Pastaj një ditë Hazrat Mujzeri e zuri Suwaidin edhe e vrau, pra vrasësin e babait të vet. Këto dy ngjarje ndodhin para Islamit. Edhe pikrisht kjo ngjarje pastaj u bë shkak i luftës mes dy fisëve, Aws dhe Khazraj. Pastaj profeti sallallahu alajhi wasallam erdhi në Medinë dhe të dy këta djem, pra Harith bin Suwaid dhe Hazret Mujzir bin Ziyad, u bën musliman, e pranuan Islamin. Dhe që të dy morën pjesë edhe në betejën e Bedrit sipas një transmetimi. Sidoqoftë, thuhet që më pas Harith bin Suwaid gjithnjë ishte në kërkim të mundësisë për ta vrarë Mujzirin për ta shlyer gjakun e babait të tij. Edhe mirë po nuk gjente mundësi, vetëm në betejën e Uhudit kur Qureshët përsëri i rikthyen edhe sulmuan muslimanët, atëherë Harith bin Suwaidi nga mbrapa e sulmoi Mujzerin dhe e vrau, dhe sipas një transmetimi tjetër e vrau edhe Hazret Qais bin Zaidin. Dhe në betejën Hamraul Asad thuhet që Hazrat Jibraili alayhi salatu wasalam erdhi tek i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoi gjithë ngjarjen dhe tha që Harith bin Suwaidi gjendet në xhamin Quba dhe shko dhe vrite atë për shkak të vrasjes që ka bërë. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam më një herë u ngrit dhe shkoi në Quba. Ishte vap, ishte një ditë shumë e nxehtë. Zakonisht profeti s.a.s. nuk vinte kështu, ensarët u habiten, të gjithë u grumbulluan në xhami dhe aty ishte edhe Harith bin Suwaidi. Atëherë profeti edhe ai ishte veshur me dy çarçaf të verdh. Profeti sallallahu alaihi wasallam porositi Uaymir bin Saidan, pra pikrisht sahabin në fjalë, sepse kështu përmendet emri i tij në Tabaqat bin Saad. Dhe sa që ta vriste atë për shkak të vrasjes që kishte bërë. Në një transmetim tjetër thuhet që këtë porosi profeti sallallahu alaihi wasallam ja kishte dhënë Hazret Osmanit. Pra sipas një transmetimi tjetër thuhet që Harithi i tha profetit sallallahu alaihi wasallam duke thënë për Zotin, unë kam vrarë Mujzerin sepse
Josef se dyshoja në islam, por djalli më nxiti sedrën time edhe më ngjalli turp që unë e lija të lirë vrasin e babait tim. Edhe për këtë arsye e kam bërë këtë gjë dhe më pas tha, i kërkoj falje profetisë sallallahu alajhi wasallam dhe tha se unë jam i gatshëm të jap edhe shpërblimin e gjakut dhe gjithashtu të agjëroj 2 muaj rresht edhe të liroj një sklav. Dhe mirë po profeti sallallahu alajhi wasallam nuk ja pranoi faljen dhe por dhe ai u vra. Abu Umeri thot që në Siretul Halabia thuhet që Hazrat Uaimi ndroi jetë në kohën e kalifatit të Hazrat Umerit, pra në moshën 65 ose 66 vjeçare. Ndërsa sipas një transmetimi tjetër ai kishte ndruar jetë që në jetën e kohës që gjatë jetës së profetit sallallahu alaihi wasallam. Sahabi tjetër që do të përmend sot është Hazrat Numan bin Sinan. Hazrat Numan bin Sinani vinte nga fisi Khazraj i Ansarve dhe nga familja Banu Numan. Ibn Hishami thot që Hazrat Numan ishte sklav i liruar i Banu Numanit, kurse Ibn Saadi e quan sklav të liruar të Banu Ubejd bin Adid. Hazrat Numan bin Sinani mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit. Sahabi tjetër që do të flasim sot është Hazrat Antara Maula Sulaim. Hazrat Antara ishte sklavi liruar i Sulaim bin Amrit. Hazrat Antara kishte emrin Antara Salmi Zakwani dhe ai vinte nga fisi Banu Sawad bin Ghadam, i cili ishte aleat me Ansarët. Hazrat Antara mori pjesë në betejën e Bedrit dhe në betejën e Uhudit dhe aty ra dëshmor. Atë e vrau Naufel bin Muavia Dilli. Dhe sipas një rëfimi tjetër, Hazrat Antara ndroi jetë në betejën Sifin, që u zhvillua në kohën e Hazrat Aliut në vitin 37 pas Hijretit. Sahabi tjetër që do të përmend sot është Hazrat Numan bin Abdi Amr. Hazrat Numan bin Abdi Amri vinte nga fisi i Khazrejit të Ansarve dega Banu Dinar bin Najjarit. Babai i tij ishte Abdi Amr bin Mas'ud, ndërsa nëna Sumaira binti Qais. Numan bin Abdi Amri mori pjesë në betejën e Bedrit, në betejën e Uhudit. Në betejën e Bedrit ai ishte bashkë me vllajin e tij Zahak bin Abdi Amr. Dhe Numan bin Abdi Amri u martirizua pra ra dëshmor në betejën e Uhudit. Numan dhe Zahaku kanë pasur edhe një vëlla tjetër që ishte Qutba, i cili gjithashtu ishte sahabi profetit sallallahu alaihi wasallam dhe që ra dëshmor në ngjarjen e pusit Meunës. Muhammad bin Saad bin Abi Waqasi transmeton se i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam kaloi pran një gruaje të Banu Dinarit, së cilës i kishte rënë dëshmor vëllai dhe babai dhe bashorti në betejën e Uhudit bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Kur njerëzit po i ngushëllonin, ajo pyeti si është profeti sallallahu alaihi wasallam, dhe një dikush tha, o nana e filanit, profeti sallallahu alaihi wasallam është mirë. Dhe ajo kur erdhi dhe takoi profetin sallallahu alaihi wasallam dhe tha që pas teje o i dërguari i Allahut çdo shqetësim është i vogël. Një transmetim tjetër përmendet kjo ngjarje që ati kishte rënë dëshmor edhe djali. Hazrat Anas bin Maliku tregon që kur muslimanët ishin orientuar në betejën e Uhudit sepse ishte përhapur lajmi se profeti sallallahu alaihi wasallam ishte martirizuar,
Madje edhe në përrugicat e Medinës njerëzit bërtisnin nga frika dhe një grua ensare erdi dhe pyeti për profetin sallallahu alaihi wasallam dhe transmetuesi thot që ati asaj janë treguar që i kishte vdekur babai, bashorti, vllai dhe djali. Dhe ati kishin treguar edhe kufomat e tyre. Dhe ajo pyeti se si është profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i u tregua që ai është mirë dhe ajo shkoi te profeti sallallahu alaihi wasallam dhe tha: "O i dërguari i Allahut, prindërit e mi u flijofshin për ty. Kur ti je në gjendje të mirë, nuk kam asnjë humbje për vdekjen e askujt." Në një transmetim tjetër thuhet që kjo ishte pikërisht nëna e sahabit në fjalë, që quhet Samira bint Qais, pra nëna e Numan bin Abdi Amrit. Hazret Kalifi i dytë i Mesihut të premtuar radhiyallahu anhu, duke treguar këtë ngjarje në një vend, thotë se sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam kishin shembuj të panumërt të trimërisë. Edhe në botë ka shembuj të trimërisë, por ata në qindra mira gjen një ose dy ose tre, por te sahabët që ishin vetëm disa mijë veta mund të gjeni qindra shembuj të tillë. Sa i lart ishte ai shembull që ka të bëjë me një grua. Hazret Kalifi dytë thotë që unë shumë herë e kam përmendur këtë, por sa herë që e përmend ndjej një kënaqësi të veçantë dhe jam i bindur që edhe ju kënaqeni, sepse është i tillë që sa që duhet përmendur her pas herë në çdo takim. Disa ngjarje janë të tilla që sa herë që ti përmendesh përsëri nuk të duken të vjetra. E njëta është ngjarja e kësaj gruaje e cila kur dëgjoi në betejën e Uhudit që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam kishte rënë dëshmor, ajo bashkë me gratë e tjera të Medinës doli nga shtëpia e friksuar. Dhe personi i parë që po vinte nga Uhudi e pyeti si është i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam. Ai ju tha: "Burri yt ka rënë dëshmor." Ai ju tha: "Unë të kam pyetur për profetin sallallahu alaihi wasallam." Ai tha: "Të ka vdekur edhe babai." Ai ju tha: "Ore, unë të kërkoj për profetin sallallahu alaihi wasallam dhe ti po më thua për babain." Udhëtari tha: "Ty të kanë vdekur edhe dy vëllezërit." Ajo tha: "Të lutëm më thuaj, unë nuk pyes për të afërmit e mi, por për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam." E ky sahabi në fjalë, nga që ishte i qetë se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ishte në gjendje të mirë, edhe sipas tij kjo grua më të rëndësishme do të kishte në një nga të afërmit e tij e saj, prandaj së pari jepte lajmin e të vdekurve të saj. Por për këtë grua ishte e kundërta. Profeti sallallahu alaihi wasallam ishte i pari për të. Edhe prandaj ajo më në fund tha që të lutem më thuaj vetëm për profetin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë ai ju përgjigj: "Po, profeti sallallahu alaihi wasallam është mirë." Ajo tha: "Në qoftë se ai është mirë, atëherë unë nuk kam asnjë lloj problemi, sepse përpara ti gjithçka është asgjë." Dhe Hazret Kalifi dy duke e shpjeguar këtë trajtonte një shembull tjetër që kishte ndodhur atëherë, që një grua kishte treguar durimin edhe kishte ngjallur opinionin publik, edhe Kalifi i dytë e krahason atë grua me këtë të historisë islame, duke thënë që kjo grua e sotme që ka treguar durimin, kjo të paktën shprehu edhe nga brenda po qante, po i digje zemra, pavarësisht se u tregua e durueshme, edhe prapë se prapë ajo lëvdohet edhe vlen të lëvdohet, ndërsa sahabja e profetit sallallahu alaihi wasallam asë nuk po qante nga brenda, ishte e gëzuar, sepse vetëm për shkak se profeti sallallahu alaihi wasallam ishte i gjallë. Pavarësisht se ajo i kuptoi që të afërmit i kishin vdekur, por duke dëgjuar se profeti sallallahu alaihi wasallam ishte gjallë, ajo prapë se prapë ishte e gëzuar. Ishin pikërisht këta njerëz për të cilët
Allahu i madhrishëm me çfarë fjalësh të fuqishme ka thënë, minhum men qadha nahbahu, që prej tyre ka të tillë të cilët e realizuan besën, betimin, edhe ka të tjerë që po e presin. Dhe Hazret Kalifi i dytë thotë se cili popull meriton fjalët e tilla përveç popullit të profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe thotë Kalifi i dytë që sa herë që e përmend këtë ngjarje, përulem me nderim përpara këtij shembulli dhe më do zemra që të gjej rrobat edhe ti të pus me duart edhe me sytë e mi edhe ti prek ato për të nderuar atë grua, sepse ka pasur një dashuri kaq të madhe ndaj profetit sallallahu alaihi wasallam. Dhe duke treguar Matej thotë që si ishte kjo grua së cilës i jepet lajmi i vdekjes së parit të babait, pastaj të bashortit, pastaj të fëmijëve, dhe ajo vazhdimisht thotë që jo më tregon për profetin sallallahu alaihi wasallam, dhe kur e dëgjon për profetin sallallahu alaihi wasallam qetësohet. Në një vend tjetër, të njëjtën ngjarje, duke treguar të njëjtën ngjarje, Hazrat Kalifi i dytë thotë që përfitroni pak një ngjarje, këtë ngjarje. Çdo kush nga ju ka parë në një vdekje dikush, dikujt i ka vdekur nana, dikujt i ka vdekur babai, dikujt i ka vdekur në një vlla, në një motër, përfituroni pak se si njerëzit që pavarësisht se jetojnë mirë, hajnë dhe marrin shërbimet nga të afërmit e tyre, por kur u vjen koha e vdekjes, përpëliten dhe përsëri ankohen se pse po vdesin. Dhe ata nuk kanë asnjë shqetësim tjetër përveç se po vdesin. Por profeti sallallahu alejhi wasallam kishte futur dashuri kaq të madhe në zemrat e tyre saqë ata nuk donin ta dinin për asgjë përveç qenies së profetit sallallahu alejhi wasallam. Dhe kjo dashuri nuk ishte dashuri personale, por ishte për shkak se profeti sallallahu alejhi wasallam ishte i dashuri i Allahut të Madhërisëm. Pra sahabët, jo se e donin profetin sepse ai ishte Muhamedi, por e donin sepse ai ishte i dërguari i Allahut. Pra, ishte i dashuri i Allahut. Dhe nga që Allahu i Madhërisëm e donte profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe sahabët e tij e donin pamas. Jo vetëm burrat, por edhe gra. Edhe në zemrat e grave profeti sallallahu alaihi wasallam kishte një nder, kishte një pozit, kishte një dashuri të rrallë. Edhe duke e treguar pikrisht këtë ngjarje, ai vijon se ishte pikrisht kjo dashuri që Allahu i Madhrishëm i lidhi ata me profetin sallallahu alaihi wasallam. Edhe pikrisht për këtë arsye ata triumfuan, sepse ata paraqiten unitetin e Zotit. Ata përballë Zotit të Madhrishëm nuk diskutonin për askënd, as për nanën, as për babain, as për vlezrit, as për motrat, as për askënd tjetër. Dhe pikrisht këta ishin për të cilët Allahu i Madhrishëm sa radiyallahu anhum, që Allahu ka mbetur i kënaqur me ta. Ata i kishin dhënë përparësi Allahut mbi çdo gjë tjetër. Më vonë muslimanët nuk e ruajtën këtë gjendje. Sot në qoftë se ata kanë në një lidhje me Zotin, e kanë vetëm një lidhje mendore dhe jo të zemrës. Por kur ata kur atyre u përmendet emri i profetit sallallahu alaihi wasallam, u luhen telat e zemrës dhe edhe për përmendjen e të afërmëve të profetit sallallahu alaihi wasallam. Mund të shikoni shiitët, sunitët se si përvëlohen, si nxiten kur atyre u përmendet emri i profetit sallallahu alaihi wasallam, por kur u përmendet emri i Allahut, atyre nuk u luhen telat e zemrës. Ndërkohë, pikrisht ishte Allahu i Madhërisëm që na kishte dhënë dhuratën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj
neve ajo që na duhet, është pikrisht kjo që neve të na luhen telat e zemrës edhe me përmendjen e Allahut të Madhërisëm, ashtu më shumë se sa që ndodh tek muslimanët për profetin sallallahu alejhi wasallam, sepse i dashuri i vërtet është Allahu i Madhërisëm, dhe është pikrisht ai që na dërgoi profetin sallallahu alejhi wasallam, dhe atëherë ne do ta vendosim unikatësin, njohshmërinë e Zotit të Madhërisëm. Allahu i Madhërisëm na mundsof që ta vendosim këtë dashuri në zemrat tona dhe ta kuptojmë realitetin e kësaj dashurie. Tani do të përmend disa njerëz që kanë ndruar jetë dhe më pas namazit do të vdheqë dhe në namazin e gjenazës së tyre gajb. Së pari do të përmend Maudud Ahmed Khan sahibin, amir i gjematit të Karachis, i cili ishte djali i Nawab Masud Ahmed Khan sahibit, ndroi jetë më 14 korrik në moshën 78 vjeçare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Indjeri lindi më 12 prill në 1921 në Kadian, në shtëpinë e Masud Ahmed Khan sahibit dhe Tayyiba Siddika sahibës. Ai ishte stërnipi i Nawab Mubaraka Begum sahibës, pra të vajzës së Mesut Pemtulis Salam dhe Nawab Muhammad Ali Khan sahibit, dhe ishte stërnipi nga nëna, më falin, nga babai doktor Mir Muhammad Ismail sahibit. Pasi kreu shkollën e lartë, vazhdoi edhe bëri specializim në juridik, dhe më pas punoi edhe pak për pak kohë tek Sheikh Muhammad Ismail sahibi, më pas qëndroi në Dhaka ku do të punonte për 52 vjet, dhe ai njihe si një ndër avokatët më të famshëm të Pakistanit. Ishte specialist në marrëdhëniet ndërkombëtare, në ligjet ndërkombëtare, në banking, në shumë kompani të fuqishme. Vazhdimisht i dërgonin ftesa për të punuar si drejtues, dhe ai asnjëherë nuk e pranoi, duke thënë që në këto vende, pozicione, pune shpesh një llosesh, edhe sikur nuk bën ndonjë korrupsion, një llosesh, edhe për shkak të emrit të xhamatit unë nuk do të dua të shërbej në këto pozicione. Edhe kështu që ai la pas bashortën dhe dy fëmijë, një djalë, një vajzë, edhe djali është jurist dhe vajza është martuar në Kanada, jeton atje me bashortin. Pra bashorti ose dhëndri i të ndjerit është një stërnipi i Mirza Mubarak Ahmed sahibit. Maudud Ahmed Khan sahibi, pra i ndjeri, u caktua emiri i Karachis në vitin 1996, dhe më përpara shërbeu edhe si zëvendës amir, sekretari i përpunet për jashtme, shërbeu edhe si drejtor i Fazli Umar Foundation, Nasir Foundation dhe Tahir Foundation. Në vitin 84 ai ka pasur lidhje të forta me median, ku xhamati kishte nevojë për shkak të situatës. Bashortja e ti, që është vajza, pra Amatul Momin sahiba, që është vajza e Malik Umar Ali sahibit, ajo thot që ishte një njëri shembullor, shumë njëri thjesht, pavarësisht se ishte njëri akademik në vend, edhe mirë po kishte përulësi deri në skaj, si një bashort, një bashort shembullor, si baba i fëmijëve të mi, një baba shembullor, dhe në çdo aspekt mund të them se për mua ishte një bashort ideal. Dhe çdo kush sa e takonte fitonte një përshtypje shumë pozitive rreth tij. Djali i tij thotë se që nga familja na mësoi se si ta falim namazin, vazhdimisht na merrte edhe për namazin e sabahut, dhe të dy fëmijët i ndikoi për namazin edhe për sakrificat financiare. Ishte shumë i përparuar në sakrificat financiare.
dhe kur shkonim në Rabba, thot djali, vizitonim në Varez, shikonim varet e të parve, në tregonte vazhdimisht për ta se çfarë sakrificash kanë bërë. Dhe si që thashe dhe për ulësia, ishte shumë i për ullur, me të varfrit takonte me një mënyrë shumë të për ullur, por kishte një veti që ishte dhe shumë i vetë mjaftueshëm. Kur takonte njerëz të lartë, rinte shumë dinjitoz. Bashorti a thot se unë shpesh me shaka i thosha që ti i takon me shumë mirësi gjithë njerëzit, por sa të del për para në një oficer apo në një njeri i madhë, edhe ti bëhesh mbret, ndoshta mbretëria jote të pengon që të tregohesh i për ullur. Dhe ai punoi shumë edhe për familjet në nevojë në Sind, dhe edhe familjet e atyre, pra njerëzit e atyre që ranë dëshmor në xhamat, i ndihmoi jashtëzakonisht shumë. Ishte shumë mikpritës, të gjithë më kanë shkruar për këtë gjë, edhe bashortja më thotë që nganjëherë më merrte në telefon 10 minuta përpara dhe thotë që të vinë mysafirë, dhe menjëherë mbyllte telefonin në mënyrë që të mos kisha arsye për të thënë se nuk mundem apo ka ndonjë problem. Kalifatin e donte jashtëzakonisht shumë. Djali i tij thotë që mua dhe motrën vazhdimisht na nxiste që të shkruanim çdo javë një letër kalifit në mënyrë që të krijonim kontakt me kalifin e kohës, edhe të dërgonim me faks të letër, thoshte. Para dy vitesh ai u diagnostikua me kancer dhe më pas u mjekua dhe pam që ishte shëruar dhe filloi të vinte edhe në zyrë. Më shumë se gjysmën e punës filloi ta bënte edhe një herë, por tani ditët e fundit papritmas pati probleme shëndetësore dhe gjatë kësaj kohe si duket pati edhe infarkt dhe nuk mbijetoi dot. Sidoqoftë, kur po mjekohe, mjekët thonë që morën një përshtypje shumë të lartë, sepse më vonë e mësuan që ishte një njëri akademik dhe kishte durim të papar edhe ishte shumë i përullur. Djali thotë që kur shkonim, mjekët qoheshin në këmbë për të nderuar atë, edhe njerëzit jo ahmedian erdhen për të ngushulluar, dhe një djal i ri tha që unë kam në jetën time ndjeri më ka ndikuar në mënyrë shumë pozitive, jashtëzakonisht shumë, thoshte. Një pra bashortja e ti shton se ai kishte një veti të veçantë që ishte shumë i rregullt në kontribute. Ai ka pasur shumë të ardhura, ishte njëri me shumë pasuri, por edhe mirë, po asnjëherë nuk i kam kërkuar se sa të ardhura kishte në muaj. Asnjëherë nuk gjeta guximin ta pyesja, por nganjëherë shikoja listën e kontributeve që jepte në xhamat, edhe e shikoja se sa të larta ishin ato. Dhe përveç asaj, kishin shumë njerëz që u kishin vdekur familjarët edhe ata i ndihmonte. Dhe vazhdimisht më thoshte, ule çik shpenzimin e shtëpisë që të japim sa më shumë kontribute në xhamat. Madje ajo thotë që shpesh unë kisha përshtypje që ai fitonte lekët pikrisht për t'i dhënë xhamatit. Ai thotë bashortja kishte i urrente ankesat dhe edhe thoshte, më thoshte të mos i bëja. Dhe asnjëherë nuk tregohej gatshëm për të dëgjuar përgjimet apo thashë themet. Edhe shpesh më kishte dhënë një këshill që në jetë kur mos mbaj shpresë nga askush, gjithnjë çdo punë bëje me forcat e tua në mënyrë që të mos të ankohet njëri më vonë në të ardhmen. Megjer Bashir Tariq Sahibi thotë që një herë kur ai ishte zëvendës Amiri, thotë që i thash, ju tregoni shumë të butë, shumë i butë, duhet të jeni pak edhe i rrept. Atëherë ai më ktheu përgjigje që më trego
se si të bëhem i rrept ndaj atyre njerëzve që janë vullnetar, që kanë nxjerrë kohën për të shërbyer në xhamat. Dhe kështu edhe Khudam më kanë shkruar, edhe njerëz të tjerë më kanë shkruar që me shumë butësi na kërkonte punë. Kur në Karaçi situata ishte e vështirë për shkak të xhamatit, qendra e xhamatit kishte caktuar që ata të organizonin, kështu të siguronin xhamatin. Edhe ai rinte për në detyrë, në krye të detyrës, edhe të rinj që vinin u thoshte kur të ktheheni në shtëpi më njoftoni në telefon. Kur nuk kishte makinë, jepte makinën e vet edhe thoshte më sill, s'ka problem, nesër që paktën të mbërrisht në shtëpi, qëndoshe mirë. Vajza shkruan që babai ynë që nga fëmiria në dha dashurin për Allahun, besnikërin ndaj kalifatit edhe bindjen ndaj kalifatit, edhe vetë ka dhënë shembullin e tij, dhe me shumë përpikri dëgjonte hutbet edhe fjalimet e kalifit, thoshte sot ajo, edhe programet e gjelsës. Kur ditët e fundit gjelsës selana e Anglisë, gjelsës selana e Kanadas dhe gjelsës selana e Gjermanisë po vionin, vajza ishte në Kanada që ndiqte, kishte marrë pjesë, po merrte pjesë në gjelsën e Kanadas, e mora në telefon babain, më tha po i ndjek gjelsën e Gjermanisë me live stream. Gjatë Ramazanit asnjëherë nuk organizonte ndonjë udhtim, që në mënyrë që të ruhe shenjtëria e Ramazanit. Këtu kemi mësim që për gjëra të vogla nuk duhet të udhtojmë gjatë Ramazanit, në mënyrë që të mos privohemi nga bekimet e Ramazanit. Një misionar, ish misionar i Karaçit, i cili gjithashtu është dhe kushiri i të ndjerit, thot që gjatë qëndrimit në Karaçi, kur kam qenë misionar atje, thot shpesh thoshte në mbledhjen e amlas që këto janë punë të Zotit, ne thjesht Zoti na thot, thjesht të prekim me dorë, për ndryshe Zoti është ai që do t'i rregulloj këto gjëra. Gjithmonë njerëzve në nevojë u jepte përkraje, ndihmonte deri në maksimum, duke parë çdo hapësirë në buxhet. Një grua nga Karaçi, Mariam Samar Sahiba, thotë që ai ishte si baba i dhemshur për gjithë xhamatin e Karaçis, jo vetëm për fëmijët e vet. Ai merrte pjesë në çdo gëzim e pikullim të gjithë banorëve, të gjithë antarëve të xhamatit të Karaçis. Një herë në një program aty kishin shkruar emrin Nawab Maudud Ahmed Khan Sahibi. Ai erdhi edhe vetë me dorën e vet e fshiu emrin Nawab. Nawab është një titull që tregon aristokrati, no? Amiri në detyrë, që është edhe zëvendës amiri i Karaçis, thotë që ishte një njeri shumë i dhemshur për gjithë antarët e xhamatit, por ishte edhe shumë i duruar. Vetia më e spikatur e qenjes së tij ishte porulësia, qoftë me të varfërit dhe me njerëz të thjeshtë, takonte me shumë porulësi. Dhe kushdo që vjente në zyrë, qoftë i vogël apo i madh, qohe nga kariga për ta mirëpritur atë edhe për t'i dhënë dorën atij. Shpesh nga zyra e tij kthehe dhe direkt vinte në zyrën e xhamatit dhe qëndronte deri në orën 10 të darkës duke bërë punë të xhamatit. Nxiste fëmijët dhe të rinjtë për të arsimuar dhe për të bërë shkolla të larta edhe për të bërë njerëz të lartë në xhamat. Si emir, ai kishte kontakt me sekretarin e çdo sektori dhe vetë shkonte te ta edhe i takonte. Sadr Ansarullah Pakistan shkruan që gjithnjë rinte i shqetësuar për edukimin e fëmijëve dhe të rinjve të xhamatit. Një herë thot, kur isha në udhtim dhe po bënim një kurs për antarët e xhamatit, më erdhi, më tha mua që ju keni ardhur në Karaçi për të organizuar një kurs edukimi, por unë dua t'ju them që sot në namazin e sabahut në xhami kishte vetëm 3 ensar.
kurse para afër xhamis ka plot shtëpi dhe shumë njerëz kanë edhe makina edhe shumë lehtë mund të vinë. E kështu që në kursin tuaj ju lutem shtojni edhe këtë objektiv që njerëzit të frekuentojnë sa më shumë xhamin edhe në namazin e sabahut dhe të arrijnë pastërtinë shpirtërore edhe vetë, pastaj edhe te fëmijët e tyre, pastaj edhe te nipërit dhe mbesat e tyre. Pra kishte një dhimbje dhe merre edhe me çështjet kaq reale dhe kaq të rëndësishme vet. Një grua shkruan që ne po shkonim në Indi për të marrë pjesë në xhelse salanën e Kadianit dhe të gjithë ne kishim nga pak monedhat e Indis dhe pra kartë monedhat e Indis. Dhe më përpara na kishin thënë që po ne kishim të drejtë të merrni me vete, por më vonë na thanë se jo, nuk kishim të drejtë. Amir sahibi edhe kishte gjithashtu, madje i kishte një shumë të konsiderueshme, 25,000 rupi indiane. Mirë po, kur në kufi ata dhanë një formular që të bënim që të deklaronim, Amir sahibi tha se kam kaq shumë. Ata thanë se mirë, në qoftë se keni, mos i deklaroni dhe merrni me vete. Amir sahibi tha se jo, nuk mund t'i marr dot duke gënjur. Punojnësi i emigracionit tha se po i deklaruat, ne jemi të detyruar t'i konfiskonim këto parat. Ai tha se mirë, mi konfiskoni, por unë nuk mund të deklaroj dot rren. Edhe e me shumë buzëqeshje shkroi atje, edhe punojnësi i emigracionit ishte i detyruar ti merrte ato lekët në si konfiskim. Pra ishte njëri që mbështetet tërësisht te Zoti i Madhrishëm. Gjithnjë rinte shumë i njohës edhe ndaj njerëzve, gjëja sikur njerëzit i kishin bërë në një favor, në një mirësi. Imtiaz Hussein sahibi thot që në qoftë se do të përshkruaja në 2-3 fjalë karakterin e të ndjerit, përulësia dhe modestia, dashuria ndaj kalifatit dhe nderimi ndaj sistemit të xhamatit, që janë këto 4 virtyte që janë shumë të spikatura. Në 2016 kur unë, thot Imtiaz Hussein sahibi, mora detyren e emirit të Karachis, shkova te ai dhe thash që më ka besuar xhamati huzuri një detyrë të madhe, dhe ai më tha mua që unë kam një sekret, tha, që e realizoj punën time. Për çdo punë që ke, shkruaj një letër kalifit për lutje edhe ty të zgjidhet ajo punë. Edhe ai vet huzuri thot që edhe ai vet sa herë që ndoste ndonjë event më shkruante, madje çdo para se të shkoja për xhuman, e gjeja letrën e tij të dërguar me faks për lutje. Kajt sahibi thot që Bilal Haider sahibi thot që Amir sahibi e donte shumë surën El Muminun, pra që quhet besimtarët, dhe shpesh thoshte kudamve që t'ja recitonin pikrisht këtë sure, edhe thoshte që lexoni me shumë vëmendje këtë sure. Edhe tani thot personin që po shkruan, kam parë që ai ruante shumë namazet e tij, i kishte të gjitha ato veti që për të cilat Allahu i Madhrishëm ka përshkruar si vetit e besimtarve që fitojnë, që gëzojnë sukses, që ngadhnjejnë. Pra rinte larg kotësisë, ruante shumë namazet e të tjera. Dhe edhe mua njëherë më kishte tërhequr dhe më tha me shumë butësi që sekreti i sukseseve të mia është të shkruash një letër kalifit çdo javë. Dhe ai kishte bindje të fortë ndaj kalifatit. Ishte një event i familjarëve dhe unë mësova se diçka nuk kishte shkuar mirë, edhe unë i shkrova që nuk shpresoja kështu derisa ju ishit i pranishëm atje. Më shkroi së pari duke më kërkuar falje, si dhe më tha pastaj që unë u gëzova që ne nuk kemi të lënë të lirë, edhe ne kemi një njerëz që kujdeset për ne. Ai ishte i madh në moshë me mua, edhe kisha edhe të afërm,
po prap se prap pasi huzuri pra kalifi i katërt më të saktoi si naziri ala, që atëherë filloi respekti i ti ndaj meje dhe pasi jam bër kalif, akoma më shumë një respekt që nuk i gjen dot shembull diku tjetër. Ishte gjithë kohës ai ka jetuar shumë besnik ndaj Allahut, ndaj Islamit dhe ndaj Ahmediatit dhe Kalifatit. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet e mëshiroft dhe fëmijëve të tij u mundsoft që të vijojnë mirësitë të ndjerit. Gjenazja e dytë është e Khalifa Abdulaziz sahibit, zëvendës Amir i Gjematit të Kanadas, i cili ndroi jetë më 9 korrik në moshën 84 vjeçare, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai vinte nga familja e famshme që Khalifa e Jammu Kashmirit. Babai ti Hazrat Khalifa Abdul Rahim sahibi, gjyshi Hazrat Khalifa Nuruddin sahibi dhe gjyshi nga nana Hazrat Umar Baksh sahibi, që të tre ishin sahabë të Mesihut Premtuar Alayhis Salam. Gjyshi ti është ai që zbuloi varrin e Hazrat Isait Alayhis Salam në Srinagar të Kashmirit. Këtë gjë Mesihut Premtuar Alayhis Salam e ka përmendur shumë herë në librat e tij. Ai ishte një prej antarëve të parë të Xhamatit të Kanadas, që në vitin 1967 mërgoi nga Pakistani në Kanada edhe punoi si avokat, edhe Xhamatin e ndihmoi shumë gjatë me profesionin e tij. Ai shërbeu më shumë se 50 vjet në Kanada, domethënë Xhamatit. Ishte presidenti i parë kombëtar pra i Xhamatit në Kanada, ishte Sadr Qaza Board, edhe deri në fund të jetës ishte zëvendës Amiri i Kanadas. Në 2010-ën kreu edhe haxhin me bekimin e Zotit dhe ishte shumë i buzqeshur, shumë i dashur dhe shumë i sinqert dhe shumë besnik ndaj sistemit të xhamatit. Pavarësisht nga shëndeti, problemet shëndetësore, çdo punë që i jepe e kryente me shumë përpikri. Kishte dashuri shumë të thellë ndaj kalifatit dhe çdo punë që i dërgohej e kryente me përpikri. Kishte bërë dhe vasiat dhe Zoti e mëshiroft edhe familjarëve të tij u dhën durim edhe u mundsof që të vijojnë mirësitë e tij. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله ان الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.